Drejtori i Burgut Idrizovës Zoran Jovanovski ka njoftuar se tashmë ka të punësuar të pezulluar për shkak të hapjes së tunelit në këtë institucion dëshkues përmirësues. Ai tha se cilët punonjës dhe sa prej tyre janë pezulluar do të zbulojnë pasi të dorëzohet akti prokuror. Ka të pezulluar, por nuk mund të them sa po detajet e tjera. Hetimi është në vijim, rasti po zbardhet. Së shpejti presim akt akuz, por të presim përfundimin e procedurës. Tha drejtori Jovanovski. Tuneli në Idrizovë u zbulua para një muaj, ndërsa nga Ministria për Punë të Brendshme thanë se e kanë ditur 2 muaj më herët. Në gërmimin e tunelit morën pjesë të burgosur të cilët janë të dënuar për vepra të rënda penale. Tuneli ishte i gjatë 40 metra dhe i mbrojtur nga prishja. Tuneli kishte filluar nga pjesa e hapur e burgut dhe çonte në gardhin e lartë mbrojtës. Punonjësit e burgut ndonse kishin indikacione se kishte lëvizje të dyshimtë të dënuarve. E zbuluan tunelin kur filluan përgatitjet për prishjen e dhomave ndihmëse, përfshirë edhe atë për ruajtjen e qymirit.